gjithçka po shkon drejt zgjedhjeve, zgjedhjeve në katër komunat, si një zgjedhje kompromisi, me sa duket. Ose çfarë po flitet, ndonjë afat i mundshëm, kur mund të shkojnë këto komuna në zgjedhje, si mund të jenë procedurat për t'i çuar ato në zgjedhje? Esmeralda, nësi kemi parasysh paka shumë normalisht duke jo referuar edhe deklaratave të presidentës Osmani, gjithë kjo mund bëhet përmes peticionit, por a janë qytetarët ata që mund ta bëjnë një gjë të tillë, sepse kjo është diçka që ligji ua mundson. Ndërkohë sa i përket afateve, nuk është se ka ndonjë datë apo muaj, por megjithatë është përmen muaj korrekt që të përfundoj paka shumë edhe mandati kryetarëve të rinj aktual pra. Dhe pastaj të llogaritë gjon rreth muajit shtator që ndodhin zgjedhjet, megjithatë nuk është se ka diçka zyrtare, më shumë janë, domethënë, informacione që çarkullojnë pak a shumë nëpër media.